bëjmë dhe një vlerësim të asaj që është çarë dhe që është e atë të ndërtesave që janë çari dhe që mund të riparohen. Dhe çfarë ka is connected also with irresponsible çarje të tilla të cilat mund të jenë të lidhura dhe me sjelljen e papërgjegjshme të investitorëve, arkitektëve, mbikëqyrësve, inxhinierëve. Ju e dini se ne kemi përgatitur një unit of investigation of corruption. Hetimit korrupsionit, kam parasysh njësinë e posaçme në qeveri, në ndërtesën e qeverisë që do të ndihmohet nga Guardia di Financa dhe nga thesari amerikan në lidhje me mashtrimet. Por do ta vlerësonim shumë nëse se cili prej jush do të na mbështeste në lidhje me burimet njerëzore, asistencë teknike për të na ndihmuar në hetimet administrative që janë përgjegjësia jonë the cases në lidhje me çështjet where buildings may have been ndërtesat hurted, mund të jenë dëmtuar, jo vetëm thjesht nga tërmeti, por dhe nga abuzimet që janë bërë me ndërtimet. So far that unë e di deri tani se beyond what përtej asaj që media propagandon mostly of the new buildings shumica e ndërtesave të reja strukturalisht janë në rregull, pra të çarat janë të riparueshme. Problemi i madh është me ndërtesat e viteve 70. Ishte një periudhë kur regjimi i ka ndërtuar ato me të ashtu quajtur punë vulletare. Dhe tani këto ndërtesa janë në gjendje shumë të keqe, sepse ndërkohë janë bërë dhe ndërhyrje në kohën e transicionit demokraci. Kind of disturbing the balance of building të cilat kanë prishur ekuilibrin e këtyre ndërtesave me struktura shtesë. Megjithatë, njerëzit duhet t'i dinë këto gjëra. Njerëzit duhet ta dinë. And people need to be punished. Dhe duhet të ndëshkohen për këto gjëra. Individuals need to be punished. Ata persona që janë përgjegjës për këtë lloj dëmtimesh. It's about credibility of the process. Por megjithatë, gjithçka lidhet me besueshmërinë dhe transparencën e procesit. Also for this very specific and very difficult investigation. Për këtë hetim mjaft specifik dhe të vështirë, do ta vlerësonim shumë ditën tuaj. Sepse already a team has started to që tashmë një ekip ka filluar të vlerësoj legjislacionin e vendeve ndryshme të botës për the measures against abuse. Forcimin e masave kundër abuzimeve. Punishing people that për të ndëshkuar ata njerëz the legal frame and beyond the që të kalojnë kuadrin ligjor dhe të drejtat të tyre ligjore. I ask who next want to speak. I want to say that të pyesë kush do të shkruan të flasë. Më pas dua t'ju them se kemi shumë infrastrukturë në gjendje kritike. Dams, like, infrastruktura të rëndësishme si që janë urat, digat, apo liqene artificiale, të cilat gjithashtu duhen vlerësuar, sepse nuk duam, mos e dhënë të Zotit, të shohim do një gjë se ajo që ka ndodhur në Gjenovë të ndodhë papritur. Ka infrastrukturë të rëndësishme gjithashtu në lidhje me arsimin, ka shumë shkolla të cilat veçanërisht në zonat rurale e periferike të cilat janë gjendje shumë të vështirë. Të deshta ta thoja, gjithashtu çerdhet, kopshtet. Ka marrë mesazhet pafund edhe nga njerëzit që punojnë në biznese private, sidomos në këto fabrika të vogla, të cilat shprehin frikën, dhimbjen e tyre, edhe ata duhet i garantojmë. Pra është një punë jashtëzakonisht e madhe. Pra ju lutem të gjithëve, mendoni nëse mund të na ndihmoni me njerëz 1, 2, 3, të cilët mund të na ndihmojnë në hetim. Nuk është hetim penal, bëhet fjalë për hetim administrativ për përgjegjësitë.
dhe pastaj kjo mund të kthehet edhe në hetim penal, po pastaj i takon prokurorisë që ta çojë më tej. Nëse ne kemi faktet, këto ja paraqesim SPAK-ut dhe është ai që do vendosë pastaj për përgjegjësitë e gjithkujt. Leila,